Thua qytetarëve të Deçanit se ujin që vjen në qeshme me konsumu, s'ka pra rrezik? Jo, nuk ka rrezik, sepse kemi edhe analizat të cilat na vijnë ko pas ko, dhe ujt është të pishëm, është me cilësi të rregullt. Unë shpresoj që rasti i korrikut të vitit 2021 mos përsëritet jo në Deçan, po askon në botë, dhe për këta duhet institucionet shtetërore, në këtë rast edhe Ministria e Ambientit, edhe komuna, edhe kompania rajonale të rrethimit duhet gjejnë një model që të kenë përgjegjësi më të madhe, të kenë llogaridhënie më të madhe dhe po ashtu të rritin standardet dhe cilësinë e menaxhimit të këtij ujësielsi. Pa, është përmirësu hidrodrinin në këtë aspekt, derisa e përgjegjësia për situatën e vitit të kaluar po bie mbi ta. E derisa nuk i përgjegjësi direkte për ballë shtetarëve, për shtypja ime personale me ashtë provoj sa kam është që nuk kemi bo punë të kryme. Do të ju kene dyshime se hidrodrini ka avancu diçka duke pas parasysh ndodhin e vitit të kaluar? Hidrodrini ka avancu në investime sepse kemi tashmo klerinator automatik, kemi në ndërhyrë në poseta, mirë po që ende nuk është bohe, nuk jenë regullu dy defekte që jenë te për të moja, që është qasja në burim, ku merë të ujtë pjesë, dhe pashtë që është liferimi ose shpërndarja e gypave sekundar në për ekonomit familjare, vendosja armatëzve që është te për nësishme që ujtë me qenë me cilësi dhe ujtë me qenë të kontrolum dhe aj që e hargjën këta ujtë normale dhe me pagu. Po, ndërko... Jo mu faturu si mas fatura o pashtë allë si një mas standardi që është i përcaktume që nuk i përket kosët përshme. Po, për fund, edhe një detaj tjetër që u patë folë vitin e kaluar, kujtojmë kemi pasur lidhjet të shpeshta, u patë përfolë edhe qështja dy qytetarve serb që ishin përflit në base të ndërlidhur me rastin, por që drejtësia thëtë se asgjë nuk kam pasur as ata, as askush, pasi kishte pasur dyshime se mos dora e njeriut me qëllim duke pa dhe infrastrukturën e prisht e ka shkaktuar këtë situatë. Të gjoni edhe ne si komune, edhe hidrodrini, edhe mekanizmat institucional që jenë marë me këtë temë, që është në fillim, ne kemi ditë që ka ka ndohë. Supozimet, hipoteza tjera që jenë ngritë nga qytetarë, që jenë ngritë nga qëfar dëlloj qarshës, për neve kanë qenë inexistente, mirë po unë sekretarë komune në atë ko, kam kërku nga kërpokurori shtetit të cilin e përshëndesa dhe falenderoj për angazhimin që ka pasë, që po mërënda një orë i ka që dy prokurorë i ka që ekipet këtuse me umar me rastin, ne kemi ditë që është defekt i menagjimit ose i kesh menagjimit të ujësielësit. Supozimet dhe hipotezat tjera ne o dashë me trajtu, mirë po që nuk kanë qenë relevante, se do mos asë për mu të e ditë për asa fërmigjanjen e asë për hidrodrinin që e ka ditë për asa fërmigjanjen pse ka orë si pasoj. Në rrasë ju kujtohet, krejtë 3-4 ditë për parë, ne kemë pas të reshur atë për të moja, thuj atje dhe vërshime, dhe është të pritë që kemi me pas në kontaminim të ujtë, në rrasë nuk intervenoj më ko me bo atë pastrimin e rezervarve, ose të posetav, ose klerizimin e dur, e praktikisht në rrasë e mboni mend, dikon një mujë për para, ne kemi pas njëti në rrasë me një fshat tjetër, ku kanë do 3-4 rrasë, mirë po që nuk ju dha shumë rëndësi këti fakti, sëpse kaloj shpejt. Mirë po kur o bonë në krejtë teritorë në komunizacionet, atëherë është ditë që praktikisht ne s'ke mujtë me marë në vendim, po kemi qenë bukur të sigurët që është prej mos menaxhimit mirë, ose në aspektin sanitarë, ose fitosanitar, ose biologjik, ose kimik të ujtë pjesë. Zërë Ramosaj, falemderit shumë për kohën. Falemderit të respekt për juve. Falemderit. Shkojmë me çështjet e tjera.